Ne do të bisedojmë në vim me ish futbolistin e Kombëtarës, i cili në fakt ka garuar edhe për kreun e Federatës Shqiptare të Futbollit, zotin Rudi Vata. Zoti Vata, përshëndetje. Përshëndetje. Jemi rikthyer sërish tek debati për zgjedhjen e presidentit Federatës Shqiptare të Futbollit. Fillimisht, a të duket pak i vonuar nisja e këtij debati, diskutimi kundërshtish kur kemi vetëm një muaj nga zgjedhja e presidentit? Jo, më duket e zakonshme, është tipike metodë shqiptare e këtyre 30 vjetëve të fundit. Sigurisht që këto fenomene ekzistojnë në edhe njëtën e përdiqme të politikës shqiptare, kështu që për vendimin tim shqiptarët janë mësu me këto metoda dhe paka shumë janë bë pjesë normale e jetës tyre. Por është sigurisht që është e turpshme, është e panershme, çdo gjë që ekziston për qëllime personale, sigurisht që nuk bëhet fjalë në asnjë moment për po çikosh edhe energjitë që harxojnë njerëzit për të bërë gjithë këto manipulime, për të fiksuar gjithë këto shoqata, këto vota, normalisht po të harxoshin këto energji dhe po të venin pak trunin në funksionim edhe zemrën mendonin me punu për të mirë në futbollit shqiptar, sigurisht futbolli shqiptar do kishte shumë përparësi, do kishte shumë zhvillim, por në gjithë këto 20 vitet e fundit sidomos është punu për të ndërtu një sistem të tillë, i cili në përgjithësi është një sistem i korruptuar, siç është vetë sistemi shqiptar në përgjithësi. Dhe hapsinat kanë qenë sepse vetë shteti shqiptar e ka pranuar këtë modul, vetë shteti shqiptar e ka suportu vite me radh, vetë shteti shqiptar e ka inkuraju dhe tani vetë shteti shqiptar po mundohet me shkatru atë që normalisht e ka mbështet, i ka lënë jetë. Po, por besoj se edhe vetë përfaqësuesit e futbollit, ish futbollistët e Kombëtarës, nuk është se kanë shprehur ndonjë rezerva, po, ndo një dëshirë për të ndryshuar, edhe këtu po i referohem fakt dhe një intervistët fundit tuaj, gjatë garës tuaj, se si në fund të braktisët nga futbolist dhe emra të njohur, dhe mbetët me vetëm e një përkrahës. U shiko, unë kam thënë që në qovë se Armando Duka duhet hiqet nga pozicioni i presidentit, mundet hiqet vetëm qovë se komuniteti i futbolit është i bashku, gjithë figurat matë në rume të respektume dhe të vlerësume të komunitetit futbolin bahen bashk dhe vehen për balë këti njërjut. Në me mi imajin e futbolit, mi imajin e këtyre njerëzve, sigurisht që futboli mund të nërëshoj. Por është vërtet që Duka ka arritë për t'i manipulu, sepse karakteret e njerëzve janë të nërshëm. Njerëzit në Shqipëri shiten kalaj, njerëzit në Shqipëri blehen kalaj, dignitetin në Shqipëri nuk ka vlerë, integriteti nuk ekziston. Sigurisht që Duka ka gjetë terrenin e duhur për të manipulu njerëzit, për t'i ble njerëzit, për t'i stimulu me postet veçanta, dhe po të shikosh futbolli shqiptar ka pas edhe shumë, aty flitet për të rukime, për të rukimet jam i sigurt që Zoti Duka nuk i ka ba vetë, ka shumë futbolista që kanë marrë pjesë në ekipin kombëtar dhe normalisht janë për krahës, kanë bashkëpunu, sigurisht që kanë një në aspektin moral e njohin vedin se kush janë, se sa kanë kontribu, sepse një njëri që merët me këte zanat, një njëri që kontribuon dhe pastaj arrin dhe shet atë djersën tane, nerin e kombit, nerin e tifozë, për vendimin tem duhet me dojmos edhe këto futbolista që kanë kënë pjesë dhe që e njohin vedin, që janë bashkëpuntor tafërt në gjithë këto fenomene, duhet me dojmos mos edhe me marë pjesë në debate për futbolin, sepse futbolin nuk mund të shitet, futbolin nuk mund të përdoret si plaqë, futboli është një sport që të bën krenar, futboli është një sport burnor, futboli është një sport me vlera të jashtë zakonshme, dhe a i fitohet në përmjet punës e sakrificave dhe jo në përmjet shqitjive. Por, si që thash, sistemi shqiptar nuk është sistem sportiv,
ky është një sistem thjesht për përfitime personale, për të arritur qëllime personale dhe jo kombëtare. Në debatin që ka shpërthyer së fundmi mes Bashkisë së Tiranës dhe Federatës, zoti Duka, duket se pak janë përfshir personalitetet e sportit, pra duke e lënë politikën përballë presidentit të Federatës. A mund ta zgjidh politika këtë çështje, dhe mund të jetë politika ajo që mund të menaxhojë dhe drejtojë sportin? Shikon, këtu ku jetoj unë në Britaninë të Madhe ka një shprehje që po jetove me shpatën do vritesh nga shpata. Kështu që politika e ka zgjedhur Armando Duken dhe është vetëm politika që do ta eliminojë Armando Duken. Politika e ka njoft shumë mirë sistemin, ka vite me radhë që këto njerëz që sot po mundohen me luftu sistemin e kanë ditë se si është sistemi dhe çuditërisht një ditë të caktume, zgjohen nga gjumi dhe marrin për sipër për me e larguar Armando Duken. Si ka mundësi që këtë politikan kaq të nershëm, kaq drejt, kaq punëtor, kaq me zemër për vendin e tyne që ato kanë zgjedhur me punue, me jetu, nuk e fillun këtë situatë ose nuk e fillun këtë aksion shumë vite më përpara, por e lanë pikërisht për sot, për në vitin 2022, për me fillu mas 20 vjetëve me eliminuar Armando Duken. Kjo nuk është e nershme, sepse edhe këto politikanë që janë nuk janë në aspekt, po çiko kryetarin e Bashkisë të Tiranës. Bashkia e Tiranës është aksionere dhe është bashkëpronare e klubit Tiranës. Edhe ato në aspektin ligjor kanë probleme, sepse po ti shikosh vetë kryetari nuk zbaton vendimet e gjykatave për borxhet prapametorat të klubit Tirana, tani del dhe bën moralistin. Në të njëjtën kohë bën edhe gangsterin, por nuk mundesh me kenë edhe kryeqytetar i Tiranës, pra i kryeqytetit, edhe të bosh njerin intelektual, edhe të bosh të fortin. Ti duhet zgjedhur, në qoftë se je kryeqytetari më i civilizuar i një qyteti kaq të madh, kryeqytetit të Shqipërisë, duhet të zgjelles në përmjet të fortit, ose gangsterit, ose kryetarit, ose politikandit, ose ati intelektualit që pretendon se je. Me i bate dyja nuk ka mundësi, sepse unë përmendimin tem nuk i ka kapacitetet me ba as intelektualin, as gangsterin. Pra është thjesht një luft klanesh, e cila ka arë momenti, Duka duhet largohet me dojë mos, po jo në këtë mënyrë, jo me inade personale, jo me urrejtjet momentit. Duhet me u largu për vetë faktin, sepse futbolli ka nevoj për me marë fërmarje, futbolli ka nevoj për këto figurat e rëndësishme të futbolit, tjenë pjesë aktualit futbolit, me kontribu për futbolin, me idet e tyne, me karakteristikat që ato kanë, dhe pse jo me që futbolin shqiptar për para në njërë naturale, në njërë të nërshme. Dritan Shako Hoxha është deri tani një kandidat që e ka deklaruar vetë në fakt gjatë kampionatit Europian, flitet për Sulstarovën, nuk dim nëse do ketë kandidat të tjerë apo jo. Si të duken deri tani kandidatët, rivalet e zotit Duka? Po pikërisht tani Dritan Shako Hoxha. Dritan Shako Hoxha, unë personalisht e njoh si person, nuk më jep në i trill, nuk më jep në i diçka që më bën me besu që ka kapacitetet për me bë gjëra të mira, për vetë faktin sepse ka kënë pjesë e Federatës Shqiptare të Futbollit, ka kënë krahu i djathtë Armando Dukes, ka marrë pjesë në shumë ceremonina, shumë aktivitete, ka marrë pjesë në shumë situata të tepër të rëndësishme të mira, qofshin edhe të turpshme për futbollin shqiptar. Tani i del kundra, domethënë i del kundra nxënësim profesorit, në një kohë që Armando Duka për mendimin tim ka kontribut që Shako Hoxha të marrë një lloj, të ketë një lloj profili të rëndësishëm në futbollin shqiptar, i cili duket më mirë se profesori. Po, nxënësi me kanë formula Einsteinit sigurisht, por ne flasim për formula shqiptare, të cilat këto 30 viteve të fundit, nxënësat kur nuk kanë dalë më të mirë se profesorat, por edhe profesorat nuk kanë nivelin e duhur me zjell nxënësit dhe me eduku si që është për t'i eduku. Por në qovë se do flasim për njerës që janë pjesë të futbolit që Shqipëria ka mjaftushe, jam i sigur që në Spajnë nëllet Eduard Dervishaj, një
person i cili ka një karrierë të jashtëzakonshme në Federatën Spanjolle të futbollit, është një njerëz i futbollit, një njerëz që njeh mirë futbollin, është një njerëz që ka një lloj personaliteti dhe një lloj integriteti. Keni në Zvicër është Arjan Peçu, një djalë që ka luajtur me ekipin kombëtar, i përgatitur të gjitha drejtimet me kulturë, civilizum. Keni në Greqi është Bledar Kola, por unë nuk arrij me kuptu se si ka mundësi që zgjillen personalitete me një profil shumë të dopt ose që s'kan lidhje me futbollin për të nërshu për afaqen e futbollit, për nërshu atë lumë që është mjell dhe është zhvillu gjithë të vite më radhë. Rudi Vata, faleminderit shumë që ishe me ne. Faleminderit juve.